Zëdhënësja i drugjonit jugor veri e krasnit që Ibrahimi njofton se kompania rajonale ujësesit i drugjoni jugor në prezent njofton konsumatorët që furnizohen nga 20 burimet, se pasi që situata është qetësuar pas rreshjeve të fundit të shiut, ujë pjesë për furnizim të konsumatorve është në gjendje të rregullt dhe konsumatorët lirisht mund të përdorin ujin për pije dhe për nevoja tjera shtëpiake. Po kështu zëdhënësja Krasniqi bën me dije se kompania rajonale ujësesi hidrogjonit jugor në prizren njofton konsumatorët se për shkak të paraqitjes së defektit në kolektorin kryesor F400 mm në rrugën Selajdin Braha, si dhe për shkak të punimeve që do të zhvillohen për sanimin e këtij defekti, do të ketë ndërprerje të furnizimit me ujë të pijes me datën 15 nëntor, ditën e marrë, duke filluar nga ora 11 deri në orën 22. Mungesë të furnizimit me ujë të pijes do të kenë këto lagje: në lagjen Ralin, Lakuriç, Jeni Mahall, Ortakoll, Arban, Bajramcur, Jetare, si dhe në fshatin Vlashnje. Por me rastin e eliminimit të defektit do të normalizohet i tërë furnizimi me ujë, bën të njohur zëdhënësja verie Krasniqi Ibrahimi.